Populata rom, ashkali egjiptian në Kosovë janë një popull. Të dashur miq, mirë dita. Sot jam para jush me një video që është shumë e domosdoshme në këtë kohë kur populata rom ashkali egjiptian ose raje e Kosovës, përveç asaj që shahën e kërcenon njëri me tjetrin përmes video bisedave, ata rrisin dhe urrëtie në popull duke bërë grupe si banda kundër njëri tjetrit. Këtë bëjnë edhe romët në të njëjtën mënyrë. Duke parë këtë situatë, vendosa që edhe njëherë t'ju paraqita me një video dhe të provoj që t'ju tregoj se mënyra e kësaj lloji paraqitjesh në ekrane është e papranueshme dhe është krim njerëzor që rrit nacionalizmin ekstrem në mes popullatës. Sa për informim, unë bëra 2 video më parë për të bindur popullatën raje se ne jemi një popull që vim nga i njëjti territor që quhet Egjipt, që ky emërtim Egjipt është emërtim grek dhe emërtimi i saktë Egjiptit të lashtë para 6000 vite ka qenë Romatan, që do të thotë vend i zotërisë njerëzve. Të thuash zotëri i njerëzve do të thotë në atë kohë udhëheqës të popullit, kryetar, mbret, pejgamber dhe emërtime të ngjashme, sepse udhëheqësi i popullit ka qenë edhe lider i njerëzimit, por edhe udhëheq religjioz i popullit. Për atë duhet mirë të kuptoni dhe të bindeni se populli raje në gjakun e vet ka kromozonet e tokës së lashtë të Romatanit dhe për atë popullit të tjera na kanë quajtur dhe ende na quajnë me emër Gjip, Magjup, Gjipsi e të tjerë që do me thonjen e kam dhënë në një video për emërtimin popullatës rom në videot më parë. Videot mund të shikoni në YouTube me emrin Selahetin Kryezi, aty keni mbi 190 video tjera që tregojnë krejt ato që ka keni nevojë me ditë për vetvetion, duke filluar prej vendit të parë njerëzimit deri te e sotmja. Shumë njerëz s'mundën me dallu fiset dhe kombët apo tash si quhen nacionet. Duhet të dini se më parë njerëzit nuk janë ndarë në kombe sepse s'ka pas kombe. Emërtimi kom është marrë në shekullin e 18-19, kurse më parë njerëzit kanë jetuar në grupe sipas bindjeve të tyre religjioze. Për atë njerëzimi është shumë i përzir për të thënë se më saktë se kush e kush është. Unë sot do të përmbajmë disa pyetjeve kyç që janë të vlefshme në ditën e sotme dhe ata i kanë ndarë në 5 grupe. Si pika parë do të ndalem te programet që bën në mes Facebookut. Më lejoni që sot të jam pak më ashpër sepse gjërat po kalojnë kufirin. Më besoni, është mari se çka po ndëgjohet në këto programe. Njëri del e thot se ne bëjmë program vetëm për komunitetin tim egjiptian dhe nuk mundet tjetër me komentu pa marrë parasysh se çka fol personi në ato programe që dedikohet një popullit. Në anën tjetër, thret komunitetin tjetër në bashkim popullit duke thënë se jemi vllazër. Unë s'mund të kuptoj se si mundet njerëzit të janë aq egoist që nuk japin drejt asnjërit të komentojnë thënjet e tij edhe pse nuk ka asnjë fakt në ato që flet. Edhe që dërgohen materialet me faktet e vërteta, njeriu nuk ndryshon. Unë mendoj se këta persona kanë frikë nga e vërteta. Nëse është frika, atëherë mund të kuptojmë dhe të punojmë më tepër me këtë frikë, me hek frikën, por nëse është turpërohet nga e vërteta, atëherë ai si person mund të turpërohet si individ, por vërtetën duhet të shpërndan me popullin dhe populli është ai që vendos e jo ai. Por si lider i popullit duhet të jesh i sinqert me popullin sepse gjeneratat më e i merren qafë ashtu siç janë marrë deri tash.
Kam shumë të flas për kësaj persone, sepse janë shumë, por ai që i kupton edhe me kaq. Janë programet në Facebook edhe nga komuniteti tjetër që mendon se ai i pari është i gabim dhe duhet të bashkohemi në një emër ai si pretendon, ashkali duke marrë në qafë edhe popullin, por edhe të gjithë historinë e popullit. Në kësaj programe dalin edhe sharjet, ofendimet, kërcenimet dhe shumë më tepër, por këto vijnë nga ata që nuk kanë asnjë lidhje me historinë e popullit. Në anën tjetër del një grup tjetër që përveç që bëjnë përçarje në komunitet, pretendoj se komuniteti i tij vjen nga India, kurse tjetër thonë se vjen nga Egjipti dhe tretët janë ata që janë 12 fiseve prej Izraelit. Mbase unë i takoj të trive këtyre komuniteteve, atëherë kam bërë hulumtime vetëm ta bindi veten me saktësi dhe kam bërë programe në të gjithë dokumentet nga hulumtimet. Përfundimi është se popullata Raje e ka prerë nga shteti Ramatan, që është emër i parë i Egjiptit të lashtë. Emri Egjipt apo Egjiptasit është emërtim grek dhe këtu nuk kemi asnjë dallim, kurse emërtimi Ashkali vjen nga emri i qytetit Ashkalon në Izrael, ku prapashtesa është greke dhe populli është quajtur me emrin Ashkal, që ka qenë qytet i tregtisë shumë vite para epokës son dhe është rrafshuar pas shekullit 11 epokës son. Për atë popullata quhet Ashkal dhe prapashtesa i është e gjuhës serbe, që tregon shumicën e popullit Ashkali. Sot dihet se romët janë tregtar dhe farkatar, por edhe muzikanta, por edhe popullata Ashkali egjiptian i kanë të gjitha karakteristike dhe se unë e di, pleqt Ashkali egjiptasit gjithmonë kanë thënë se janë quajtur Ali, që në gjuhën rome do të thotë tregtar. Unë i përkas popullatës Rom, Ali. Këtu do të përmendim edhe një detaj shumë i rëndësishëm që tregon se ky grup popull që jemi në Ballkan, jemi populli i Egjiptit që kanë qenë jashtë Egjiptit edhe në kohën e djalit të Hazreti Jusufit, Efraimit, sepse Egjipti në atë kohë ka qenë sundues i vendit të sotëm Izrael dhe në atë kohë popullata me Efraimin në krye e kanë quajtur vendin afër Samarie në Izrael Ramatan. Dhe kjo vërteton me shkrimin në Bibël që ky vend sot quhet Ramava në Izrael. Rama plus Dha. Rama do të thotë raj plus manush kemi. Raj do të thotë zotëri, manush do të thotë njerëzit, por Allah do të thotë Zot. Dhe në përkthim bukval, kjo do të thotë se këto njerëzit janë njerëzit të zotërisë të Zotit. Këtu nuk i kemi fjalën tan, sepse tan do të thotë vend apo tokë që tash nuk kanë atë. Përdorimi i emrit Rom apo me rm që shënohet shkurtimisht, sot është njerëzit e zotërisë, por nuk ka tan, do me thonë s'ka vend apo tokë apo shtet. Edhe një dëshmi tjetër që ne vim bashkë nga ky vend është piri i farkatarëve që quhet Hazreti Dauti, dhe romët në prizren tregojnë se pejgamberi i tyre ka qenë Hazreti Dauti. Dihet se Hazreti Dauti ka qenë mbret dhe pejgamber i vendit Izrael dhe ka qenë farkatar që hekurit i ka dhënë formë me grusht. Janë dy flamujt në Prizren që janë marrë i pari nga turqët Selçuk 1227, edhe tjetri nga vari i Hazreti Dautit po të njëjtën vit, dhe çdo vit festohet këtë ditë të flamurit, më tepër video në YouTube. Nëse dikush interesohet më shumë për Hazreti Dautin, atëherë lexoni historinë e tij dhe do të shihni se ai është bërë mbret, por s'ka qenë gjaku i mbretërisë së Izraelit. Mbasi që vendi i Izraelit është sundu nga të tjerët, popullata Rom është larguar prej Izraelit ashtu siç janë deportuar izraelitët. Mos harroni se Hazreti Jusufi në Egjipt ka pas një gru egjiptase dhe ka lind djalin Efraim. Kurse Hazreti Dauti është martuar me vajzën e mbretit dhe është bërë mbret i Izraelit. Pasi që kjo popullat ka qenë e përzier, të gjithë janë deportuar bashkë me izraelitët dhe prej asaj dite edhe Romët janë vënë në një dënim me izraelitët dhe kjo shihet edhe nga Holokausti.
Tash do të flasim pak për ndihmat që mblidhen për skamnorët. Këto ndihma janë shumë të vlefshme dhe të jetë domethënëse, por më tepër urrëtia mes popullatës po del bashkë për këto ndihma. Këto probleme nuk bën vetëm te ashkali egjiptian, por edhe te romet, dhe ajo çka është e dhimbshme është se edhe ndihmat bën në grupe, rom ashkali egjiptian, që do të thotë nuk ka bashkim edhe për ndihma. Do të ishte mirë që të formohet një shoqat humanitare që do të udhëhecë një person që shumica besojnë në të, dhe kështu ndihmat nuk do të shkonin në vende të gabuara. Gjithashtu kjo shoqat të bashkëpunojë me njerëzit kompetent të shtetit dhe të verifikohet edhe nga shteti që këto persona kanë nevojë për ndihmë. Nëse në shumicën e rasteve këto ndihma duhet të jipen nga shteti, por njerëzit të kompetent e anashkalojnë këtë mundësi vetëm që i takojnë një grupi tjetër pakicë. Çdo shtet ka me detyrë që të kujdeset për shtetasit e vet, por angazhimi i institucioneve duhet të jetë më aktiv dhe më produktiv. Mënyra e tashme e ndihmave humanitare që bëhet është kundër produktive, sepse janë formuar shumë shoqata humanitare vetëm mi marr përqindjet e pareve të mbledhura. Kjo s'ka kuptim. Njerëzit për interesa të veta përdorin Zotin dhe kërkojnë ndihmë në emër të Zotit dhe kështu keq përdorin besimin në Zot. Po ashtu shumë herë gjithë ndihma nuk shkon aty ku duhet, për atë këtu duhet të mirëm pak më tepër kujdes dhe një organizim më të mirë. Tash po kalem pak për regjistrimin e popullatës. Siç e dini miqtë mi, po afrohet dita kur duhet popullata në Kosovë, por edhe në vende tjera të regjistrohet. Ky regjistrim është shumë i vlefshëm për çdo njeri, sepse këtu regjistrohen dhënat e gjithë popullatës. Ne e dim se deri tash popullata rraje në Kosovë apo në vende të tjera janë regjistruar jo ashtu siç janë, por ashtu siç janë fqinjt ose ashtu siç janë diktuar nga regjistruesit. Për mos të na diktoj askush në vendime, ne duhet të jemi prezent në vend me regjistruesit tanë në këto regjistrime. Duhet të pamundësojmë manipulimet që janë bërë deri tash dhe kështu e mbrojmë identitetin ton duke marrë pjesë realisht në ndarjen e kafshatave ekonomike nga shteti am. Në qoftë se njeriu identifikohet jo ashtu siç është, atëherë duhet të jeni të bindur se vetëm ju humboni e askush tjetër. Paramendoni se të gjithë besojmë në një krijues që është Zoti, dhe dëshira e tij ishte që ne të jemi ashtu siç na ka falë Zoti. Nëse nuk paraqitemi ashtu, atëherë me besimin ton ne vim në kundërshtim dhe sipas besimit do të përgjigjemi për këtë. Pasi që në ditën e sotme popullata regjistrohet sipas shtetit nacional, atëherë regjistrimi bëhet me këtë emër të nacionit, por pakicët kombëtare që jetojnë në atë shtet kanë drejt të regjistrohen me emrin e shtetit apo nacionit e shtetit të tyre. Siç u njoftova edhe më parë, popullata jon vjen nga Egjipti i lashtë dhe emri i Egjiptit të lashtë ka qenë Roma Tan, por popullata me humbjen e shtetit am janë quajtur vetëm Rom dhe për atë edhe na duhet të regjistrohemi me këtë emër. Emërtimet tjera nuk janë autokton, sepse emërtimi Egjipt është emërtim grek, ndërsa emërtimi Ashkali është vendi i qytetit Ashkalon. T'ju kujtoj se romet në Gjermani që quhen Sinti, ata deklarohen si Sinti Roma, sepse Sinti është vendi në Greqi dhe me atë emër ata deklarohen ashtu siç e emërtoshin edhe Ashkalit si Ashkali Rom, që do të thotë Romët që vinë nga Ashkaloni. Natyrisht se ne nuk e detyrojmë askënd se si të regjistrohet, por detyra ime është të informoj atë se çka është e vërteta, por apet ju vendosni si doni vetë. Shkojmë tutje, për të kuptuar vlerën e regjistrimit, pak do të bisedojmë për vendet e rezervuara në Parlamentin e Kosovës. Ju e dini se komuniteti rraje në Kosovë i ka të rezervuara 4 vende në Parlamentin e Kosovës, por kandidati i 4 është ai i cili merr më shumë vota nga këto 3 grupe. Kjo do të thotë se ne jemi një komunitet përbashkët dhe funksionojmë bashkë në Kushtetutën e Kosovës, sepse një yll
në flamurin e Kosovës është i përbashkët për komunitetin raje. Nësa dojmë të deklarojmë ndryshe, populatat shumica na njeh si një popull, për atë edhe duhet të veprojmë së bashku sepse me ndarjen bëjmë vetëm zullum vetit e mërësit të tjerëve. Nëse korrigjoni pak shoqatat e popullit rom rajen që veprojnë në Kosovë, atëherë do të shihni se vetëm romët kanë shoqata që përfshin komunitetin raje, sepse ne dim se kush jemi dhe çka jemi. Kurse tjerët bëjnë ndarje që nuk mund të tolerohet. Paramendoni se në zgjedhje të ardhshme, nëse popullata raje bashkohet në koalicion, atëherë me përqindje të madhe do të kemi prosperitet në Kosovë dhe do të tregojmë të gjithëve se ne mundemi me vepru së bashku dhe mundemi me kry detyrat cilësore të shtetit në të cilën jetojmë. Pasi që flamurin e Kosovës kemi një yll të përbashkët, atëherë do të ishte mirë që të kemi edhe ne një flamur të përbashkët. Flamujt e 3 grupave të sotëm, raje, janë flamuj që janë menduar në kohën e fundit, por ekziston një flamur i popullit rom, mos merrni si nacion, por si popull bashkëvendas, që ende ekziston në Prizren dhe deri në vitet para luftës popullata raje, gjithmonë kanë festuar ditën e flamurit dhe kanë shkuar në fshatin Lest, ku është tyrba e ashtu quajtur tyrba e Ymer Babës. Si po shihni, unë janë duke treguar të vërtetën ashtu si kemi qenë para lufte dhe ju thëras që të bashkohemi apet në një, si në kohët e mëparshme. Propozimi im i flamurit që do të përfshin komunitetin raje është ky i cili në veti ka 3 ngjyra. Ngjyra e bardhë tregon lindjen dhe pastërtin ashtu si që lind njeriu pa mëkat. Ngjyra e kaltërt apo mavit është qielli që njeriu jeton tërë jetën ndër qiell dhe në mes është dielli me ngjyrë të bardhë i cili na nxen tërë kohën. Ngjyra e diellit është bardhë sepse kjo është ngjyra origjinal ashtu siç është dhe si duket të jetë në ditën kur ngrohet kur shndron dielli. Në pjesën e tretë gjendet ngjyra roze, pembe, ku mendohet se është ngjyra e xhenetit, por është edhe ngjyra e popullit e lashtë Fenika, siç është quajtur populli roz apo pembe. Kjo ngjyrë është e famshme te popullata raje dhe në Turqi quhet ngjyra roz pembe e romove apo çingene pembesi. Tash do të kalojmë në fund, dëshiroj të diskutoj pak për aktivizmin e popullatës në bisedime për identitet, kur kemi fakte të bollshme. Shumë liderë të 3 komuniteteve raje shikojnë videot dhe nuk kanë guxim të komentojnë. Unë do të propozoja nëse diçka nuk keni të qartë me videot e mia për popullatën tonë, që janë tashmë mbi 190 video, atëherë ne jemi gati të bisedojmë me kondoni. Unë s'kam frikë me bisedu për drejtësi dhe kisha lut edhe juve që mos të keni frikë sepse bisedojmë për ardhmërinë tonë që shumë vite kemi humbur. Kemi lejuar të na manipulojnë ata që nuk i kanë takuar popullit tonë, por edhe ata që kanë fituar benefite për karika e veta. Koha është që të hapim sytë dhe të vim në veti sepse të huajt manipulojnë me ne ashtu siç kanë manipuluar deri tash. Unë kam dëshirë që të jemi së bashku me një numër shumë të madh në Evropë dhe botë, 15 deri 50 milion, që do të kishim institucionet tona në Bashkimin Evropian dhe do të kishim benefitet nga EU që deri tash kanë kaluar me kanale të ndryshme tek tjerët e as pak te na. Do të udhëheqësim vetë ashtu siç ka nevojë popullata jonë. Nëse vazhdojmë të mos bisedojmë dhe mos të bashkohemi, atëherë ta dini se gjithmonë do të jemi të shkelur dhe në çdo rast ndonjë lufte tjetër, askush nuk do të na pyet dhe askush nuk do të na përgjigjet për humbjet tona. Për mos me zgjat shumë, keni parasysh bisedimet me Serbinë dhe Kosovën dhe kush bisedon në emër ton kur kemi popull në të 2 vende. Të dashur miq, ky video është si një apel popullit se si do duhet të veprojmë dhe kështu tash mo jeni të informuar dhe vendimi jetë tek ju se si do të veproni. Unë jam i gatshëm gjithmonë për biseda dhe konsultime. Populli ynë ka nevojë për një lider që i bashkon e jo që nënçmon të tjerët.
ju përshëndes dhe ju dëshiroj çdo të mirë në jetë.